Kemi nisë me disponim programin e mëngjesit, faleminderit Emir, që gjete ku mundësi me qenë këtë ditë të shtunë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit, faleminderit. Ku me gjithë gjithmonë. Po ja filloj me dokun, a? Me dokun. Me dokun, sepse është favorit. Po, për pilën e kemi bo këto, për Milotin. Po. Apo stafat. Faleminderit shumë. Një super dokumentari Kit Martin, është Our Godfather. Është Tomasco Buschetta. Është një mafios italiani cili i pari u kthy kundër mafios, me dëshpite e ti ka arrit mi Burgos ka të qenë mafios tjerë. Na shta u bo tratori ma i madhë për mafiosët, po kretë kjo dëshpi ka posë dhe pasoja, 11 antorë të familjes, ja kanë zhduk mafia. 11 antorë, wow, një super dokumentar. Premjere kemi të martë në ora 21 në doku një. Po bashkë para se me flajtë në gjumë, kështu një dokumentar me po, një 45 minuta, një orë sot zhjo. Një orë e gjysë. Një orë e gjysë, ta amon, në 10 e gjysë me... Me në zonë veshën. Me zonë veshën. Në dokunit të djeleve në ora 22 e kem Ancient Engineering, ingjeneria e lashtë, e shojmë se pararësit tonë kanë qenë këgja ingjenerët shkërqyme edhe përse ka posë teknologjinë e sotit. Po, teknologjia moderne halo inspirojnë nga strukturat e lashta. Super dokumentari kema i zotë djelën dhe me po në ora 22. Kanë me qenë 5 epizoda, ta shenë sezonin e dytë, kështu që mos i hupni. Jo, mos i hupni, atëherë në ora 22, ditën e djelë. Dalim... Në doku 2, dalim të ejten, A Trip to Infinity, një othim në papunësi. Jënë disa matematicien që një këgja ambicios edhe përsh mundohet me po, apo mundën me mbëri papunësin. A e kanë mëri, a e dhëtë me po. Dhëtë të po dokumentari, mësë është me bo spoil këtu. Edhe në doku 2 të djeleve, është Fire Chasers. 22 Fire Chasers. Ashtë i kemi sezone e zjarëve, fatkecish, temperaturat e lartat të tokës, po shkaktojnë zjarë në përmallin në pjesë ndryshpe të botës. Ja, një lutje për jo, mësi kalni fushat e Kosovës, amoni i koftë, se janë... Bile që ato kërsena. Bile që ato, se kem nevoj për pak ambient matë mirë, ajer matë mirë, sidomos të temperaturat në zeta. Fire Chaser dhe tëtë ditën e djelë në ora 22. Tregojmë për zjarë fiksat edhe punën e tëre të rëzikshme dhe të fështirë që e bojnë gjatë orarit të në të punës. Në epizod... Epizod, shkërë në epizod, a? Po, jëmë premierë dhe jëmë për sëtë sonte, dhe me thonë Bad Blood fillën, është një bosi mafjës në Montrealit, Vito Rizzuto, cili del nga Burgo pas 31 vjetësh për mu hakmarë ndaj armiqve të ti. Gjatë rrugës ti për pushtet, kush i del për para, ose i ja për shvet, ose e vranë. Për shkoj që i pamë shirëshëm, po e jëndy sezone, sezoni dytë, pashdën me këtë dorën e ti të djathë. Okej. Qa ndodhë, ka pak epizoda, veç blirëme, po është. Okej. Seriali fantastik. Bravo. Të tjetër serial, të djelim, dhe me thonë, nesër është Tyrant me sezonin e dytë. Ndromë fantastiki kë. Barry Alfaide, këpëtën se vlojë ti, Gjamal, tash është edhe diktatori Abudinit. A e shumë i pamë shirëshëm, edhe për me ndollë këto, Gjamal po bashkëpunën me ushtrinë Amerikane. Oke, në gjarë e vërtet, apo është? Nuk është bashkë gjarë e vërtet, po lidhë gjarët në lindjere me aspe që apo ndodhën të është. Oke, oke, oke. Edhe vëllot i emërvesh që Petra Thën e nëzën e Burgos, por nuk dënë e vrojë me një metodë këgja tjetër. Që ndodhë sezonin e dytë, kësh është e për cilë serialin ka këgja dronë. A e dhe shkojmë shpejt në Prime? Në Honën Hip Hop Evolution, sezonin e 4-t, janë kanë këtë nëzeta, hitet të nëzeta të hip hopit, e shojmë skinë që del në hip hop 50 centi, e tjere, e tjere, e tjere, e tjere, e tjere, Lil Wayne, Lil Wayne dhez në atë ku. Në të Prime të vërkurën në ora 20 është Dream Home Makeover, janë Shea dhe Sid McGee që po i ndrojnë shtëpit persona ndryshme për me pështatë me familjen e tyre të rej. Shkojmë të filmat. Po, të kino, të kino nishë. Të kino fantastik, të shtunë në ora 21, kino një është Atlas, Jennifer Lopez është protagoniste, është analiste e shkërqyre të dhënash edhe nuk ka besim në inteligentën artificiali. Ajo bashkohet në një mision për me kap një robot i cili u bot ratar edhe ajo ka një të kaluar të misterëshme me të. Tashme aji po dojnë një këgja filma, shumica për shojnë, ashtë ta kohë dhe nëjë. Hajrë pisa. Ona sa dhe hajrë, amun, në ishko dhe hajrë. E kino një të djelen, dhe më dhe djelen tjetër, 28 Correct, The Last Stop in Yuma Country, super film.
janë dy grabitës të bankave që shkoj me një punë benzinit. Një klient atë dhe punëtore, kamarire e restoranit i njohin këta si një grabitës, mundon me lajmru policinë, po këta grabitës i marrin pengë. Fillojnë marrë klient atjera aty, edhe këta dy mundon me jep me shaj këtër në policinë se nuk e diçka në regullë, super fejnë mister dromë edhe aksion do të me po pa tjetër. Në kine dy, taj të nora 20 është The Other Zoe, një romancë dhe komedi. Zoe është një student të shkëllqyër e kolegjit të teknologjisë dhe vendosë të sfidu idet konvencionalis të dashurisë dhe takimeve. Nëse është zbëllëma shumë se dashuri? Jeta e saj këthejet për në bësë, kur Zak është ylli futbolit, e hupë me morin dhe vendosë se kjo është të dashur e ti. Ah, okej. Film interesant, kërë shkoj që e komedi romancë, është këgja mirë. Pas në me pohën e këtë. Një drame kemi të fremë të nora 20, është Sën Kus, është Doris një adolescente që përbalë të sundje në rënd e vlajt të saj. Kur situata i përkrecot, ta dërgojnë vlajt në spital, edhe Doris do të me balancu jetën e saj private, edhe për kujdesin dhe i vlajt. Drame edhe nëshme, e kemi premier të fremë tënë. Në kino 3 kemi dy horora. Të mërkurën nora 21 dhe First Omen, është një grua amerikane që përdërgohet në Romë për me shërbyn dhe i kishës. Ajo përbalet me një rësir që e bën me dyshu besimin e saj edhe zbëllën e komplet të të mërshëm kur shpresën të cili e lindjen e mëshërimit të së keqës. Të horora me kishë. Edhe horori tjetër është me kishë, është e taj të nora 21 i Mekullit, është se cilja një grua me vësim të dëvëtshëm mirë pritën ngërësisht në fshatin i dalë italian. Kur asoj e frot një rënjë manastirin, është quar se cilja zbulën së shtëpia asoj e rej për mbon sekretat e erta dhe të të mërshme. Dhe horora e me kishë. Dhe horora. Rastisht kanë qëllu që nuk po kërë gjithë. Ja, ja, nuk është planifikume si e ti. Përndirit. Kjo që këna pregadit. Qyre, sot është është une, ditën e djelë jem të berberi për ju primtej se mu pas kanë rritë lëkë shumë keqë. One nuk jem. Ty stilin e kishë shtu? Ak, zishë për dërën këtë zetë për këtë kryu e qajtë të i të zaronit. Ty stilin, po gjithë qysh dëna me prejnë qëtë mjekëve dhe këta se jem bujë, jem bujë si s'po di. Po, ka berbera, valjoni për punëm, valjoni ku të gjej, valjoni, për njoni për tëmve kom e punu, gjithë qysh. Shku që të qaj që është qelë, që aty kom e hi. Falim deri shumë e merë. Shtë atësi, falim deri. Falim deri shumë e prej, e mirë, për dalim.